شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تندروار لزر دي موترا الله جل جلاله موين رمضانت بري موايت قرآنت ذنت ازبريتي لبرنتي dhe Allahu thot në Kur'an, shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an. Muaji i Ramazanit është muaji në të cilën ka zbrit Kur'ani. Po ashtu, Allahu Gjelle Gjelalu të regon edhe për natën në të cilën ka zbrit Kur'ani, e që është në natët e Ramazanit. Allahu thot, inna anzalnahu fi lejlet il-Qadr. Ne e kemi zbrit Kur'anin në natën e Kadrit. Po ashtu Allahu të regon se kjo natë është e bereqeqme, kjo natë është e begat, kjo natë është me plot begati të Allahu Gjelle Gjelaluhu. Allahu thot, inna enzelnahu fi lejletin mubarake, ne e zbritëm Kur'anin në një natë të bekuar, në një natë me plot bereqet. Andaj, pejgamberi Allahu Gjelle Gjelaluhu ishte a i cili mësë shumë të mirej me Kur'anin në muajin e Ramazanit. Mirësia e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam ishte gjatë të nvitit. Mirë po, në muajin e Ramazan dallohej më shumë se muaj tjerë. Sidomos dallohej mirësia e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam atëherë kur pejgamberit në Ramazan i vinte Gjibrili dhe janë dëgjon të pejgamberit Kur'anin. Pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam e lezon të Kur'anin, ndërsa Gjibrili janë dëgjon të Kur'anin. Që dëvërtetohet ajo që e ka zbrit Allahu Gjelle Gjelalu tek pejgamberit. Andaj, pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam në të Ramazanit i pritë me padurim, sepse për çdo nat, vinë të Gjibrili, dhe janë dëgjonte Kur'anin pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Qashtu që është përshkruan Abdullah ibn Abasi se pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ishte i ngjante në Ramazan, i ngjante ati shijot i cili atyre reve të cilat sjellin një shi të dobishëm, një shi të bereqetshëm, ashtu ishte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në raport me Kur'anin. Andaj të parët tanë, të nderuar vëllezër dhe motra, më së shumti angazhoheshin në muajin e Ramazanit me librin e Allahut xhalla xhelaluhu. Ata lexonin disa herë librin e Allahut, përfundonin disa herë librin e Allahut, meditonin në Kur'anin dhe Kur'ani është shëruesi i zemrave tona. Kur'ani është rruga e drejtë të cilën duhet ta ndjekim, andaj le ta festojmë muajin e Ramazanit për mes meditimit të Kur'anit, e lusmi Allahun që ta bëj Kur'anin udhëzus të rrugës ton, zgjerus të zemrave dhe gjoksave tona, pastrim dhe gjallërim për shpirtin ton, wassalamu alaikum wa rahmetullah.